Organizata Veteranëve Luftës së UÇPMB gjatë vitit 2018 ka zhvilluar një sër aktivitetesh. Në kuadër të aktiviteteve janë realizuar aksione për ndihmë humanitare për familjet e dëshmorëve, invalidët dhe veteranët e luftës me kushte të vështira nga radhët e UÇPMB-s. Shqiptarët e Kosovës lindore janë duke pritur me padurim edhe momentin historik për të realizuar qëllimin shekullor, sakrificën e brezave, idejën e çdo shqiptare ardhëtare patriot me shpirt qëndosh për bashkimin e trojeve shqiptare. Thuhet kështu në njoftimin për mediat të kryesisë OVL UÇPMB-s në Preshev. Në rend pare dhe këtë vit organizata është për kujdes që qënoj ditë dhe datët e rëndësishme që përkujtojnë të kalurën e lavdishme të UÇPMB-s. Jenë bërë homajën vendet dhe varezet ku kanë dhënë jetën dëshmor të kombit. Është organizuar akademi përkujtimore me programe kulturo-artistike. Kuadër të aktiviteteve të organizatës janë realizuar aksione për ndihmë humanitare për familjet të dëshmorve, invalidët dhe veteranët e luftës me kushtet vështira nga radhët e UÇPMB-s. Meritojnë një falemderim të veçantë bashkëadhëtarën diaspor, këshilla xhamive me xhamatet në Zvicër, si shoqatat humanitare të Luginës Preshevës në Zvicër, një herë Basia Islami Shqiptare në Flumës, ku ata vazhdimisht kanë ofruar mbështetje materiale për aktivitetet e shoqatës. Bashkëpunimi me organizatën e veteranëve të luftës së UÇK-s në Prishtinë ka qenë në vazhdueshmëri. Janë realizuar disa aktivitete me shoqatën Qamëria Kosovë, takimi në Preshev si me subjektet politike Preshev-Bujanoc, me përfaqësues shoqërisë civile, organizimin e protestës mbar popullore 10 nëntor 2018 në Prishtinë, takime me karakter të unifikimit që janë realizuar mbështetje të Bashkimit Kosovës Lindore me shtetin e Kosovës. OVL UÇPMB me vëmendje ka përcjell zhvillimet politike që kanë hapur një kapitull të ri në bisedimet Kosovë-Serbi. Tryezën e bisedimeve është truar edhe zgjidhje statusit politik shqiptarëve të këtyre trojeve, konstant me zhvillimet politike fuqishëm, është mbështetur me anë komunikatave edhe pjesëmarrja në media lokale dhe kombëtare, tryezat organizuara, takime me presidentin Thaçi, projektin e propozuar historik me bashkangjitjen e këtyre trojeve me shtetin e Kosovës. Shqiptarët e Kosovës lindore janë duke prit padurim këtë moment historik për të realizuar qëllimin shekullor, sakrificën e brezave, idenë e çdo shqiptari ardhëtare patriot me shpirt qëndosh bashkimin e trojeve shqiptare. Thuhet kështu në komunikatën për mediat, kryesisë OVL UÇPMB-s në Preshev.